Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha sot se do të shkojë në Bruksel të martën që vjen për të filluar bisedimet e reja me Serbinë dhe jo për të vazhduar ato që kanë filluar 10 vjet më parë. Ai bëri këto komente të premten gjatë një debati në parlamentin e Kosovës mbi ecurinë e deritanishme të procesit të bisedimeve me Serbinë. Kryeministri Albin Kurti do të zhvillojë takimin e parë në Bruksel me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në kuadër të bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dy vendeve me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Pranimi i realitetit të një Kosove të pavarur nga ana e Serbisë, pranimi i krimeve të Serbisë në Kosovë, barazia e përfaqësuesve dhe qytetarët si përfitues përfundimtar janë parimet tona udhëheqëse në dialog. Kryeministri Kurti u përball me kritika të ashpra nga partitë opozitare për qasjen e tij kundër bisedimeve me Serbinë. Po shkonin në dialog duke i shkel zotimet e juja që nuk do të shkoni pa kërku falje Serbia, nuk do të shkoni pa u gjeti baxhetin e fundit. Nuk do të shkoni në dialog pa i pagu Serbia dëmet e luftës, janë këto platformat juja në 10 vitet e fundit. Ju do të duhej në parlament parashtroni një dokument që së pahu i paraset parimet e kufizimet tuaja në këtë proces të rëndësishëm. Dhe keni pasur 3 muaj ditë kohë. Për këtë kohë e keni shfrytzuar sërish për populizëm, duke thënë se dialogu është prioritet, po ja që të martën vizitën e dytë juaj në jashtë vendit me dy këmbë duar në tavolinë dialoguese. Kryeministri Albin Kurti tha se qeveria e tij nuk po shkon në Bruksel për të vazhduar, por për të filluar bisedime të reja. Në javën e ardhshme nuk do të ketë takim të ri dialogut vjetër. Nuk do të jetë një takim i radhës i të njëjtit dialog që na ka sjellë në këtë situatë. Po do të jetë takim për dialogun e ardhshëm. Ky është dallimi i madh konceptual. Ndërsa kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, tha se kryeministri Kurti po fshihet prej Amerikës, duke i bërë thirrje që të kërkojnë mbështetjen e presidentit Joe Biden në procesin e bisedimeve. I kem dëgjuar shpjegimet pse u hezitua për presidentin Trump. Tash nuk kuptoj pse hezitua. Ku e kemi problemin? Pe ku jem kafshehem? Pse s'po guxojmë? Me i kërkua Amerikës pra rolin e vet që i takon këtë çështje. Duke ditë që çështjet e mëdha në Ballkan nuk kryhen. Pa hy presidenti i Amerikës në temë. Analisti amerikan David Phillips tha ndërkat gjatë një debati të organizuar nga Lidha Demokratike se çështja e Serbisë në këto bisedime nuk është për të gjetur një zgjidhje, por të vënojë atë. Ai tha se Shtetet e Bashkuara duhet të shtojnë praninë në bisedime duke mbruar një përfaqësues të posaçëm prezidencial. So can we really expect the EU to put pressure on Serbia to recognize Kosovo and move this process forward? Only the US has the capacity. Pra, me të vërtetë mund të presim që Bashkimi Evropian të bëjë trysnim mbi Serbinë për të njohur Kosovën dhe për ta çuar këtë proces përpara. Vetëm Shtetet e Bashkuara kanë kapacitetin sot për të detyruar një marrëveshje, për të zbatuar marrëveshjen dhe përmes diplomacisë dhe ndërmjetësimit të përfshihen në bashkëpunimin transatlantik për t'i dërguar një mesazh shumëtërqar Beogradit. Mjaft është mjaft. Ky proces duhet të përfundoj me drejtësi për njerëzit e Kosovës, tha zoti Phillips. Diplomatët perëndimor janë vënë në përpjekje për të përshpejtuar procesin e bisedimeve me shpresë për një marrëveshje para vitit të ardhshëm, kur Serbia mban zgjedhjet parlamentare e prezidenciale, gjë që do të qënte në një pezullim të ri të procesit të filluar 10 vjet më parë nga të dyja vendet që aspirojnë integrimet evropiane, por pak vëzhgues besojnë një mundësi të tillë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.